Në rrugën sektorinia, që është rikonstruktuar dy herë, me një investim në total prej 1.4 miliard lek të vjetra, sot pjesa më e madhe e asfaltit ka rëshqitur. Është për të ardhukejsi si rruga e sektorit rinia ka marrë dy investime që kanë degraduar me rëshqitje. Pikërish në bashkin Durrës, në njësin administrative, ka tundiri, kalon rruga që lidh fshatin Adriatik, të njohur si sektori rinia, me qytetin. Kjo rrugë shërben edhe për të shkuar në lagunën e Flakës, plazhin ranor të sektorit rinia, e njohur zyrtarish si rruga Vath Turja, ku kurqëzohen disa fshatra të Durrësit, ajo u rikonstruktua nga bashkia e Durrësit fillimisht në vitin 2014, por ajo përfitoi një rikonstruksion të dytë në vitin 2016, ku fill pas punimeve banorët e fshatit Adriatik protestuan për cilësinë e keqe të asfaltit. Në fshatin Adriatik, dikur qëndroni qytetarë e internuar nga sistemi komunist, dhe në vitet 1994-1995, një pjesë e banorëve të shpërngulur nga përmbytja e hidrocentralit të Fierzës u vendosën aty. Me një bregdet të mrekullueshëm dhe toka të shumta, fshati rinia në Durrës po orientohet drejt zhvillimit industrial. Buzdetit Adriatik, vetëm pa kilometra larg qytetit të Durrësit, sektori rinia ofron një larmi ekosistemesh që të rreqin aktivitetet e shumta njerëzore, ndërsa me këto ritme zona po kthehet në industriale, pasi qindra biznese janë vendosur përgjatë saj, por me të gjitha vlerat, ajo nuk ka rrugë, pasi rruga tashmë është totalisht e amortizuar.